Sot dhe zyrtarisht është bërë dhe lëshimi i kartelave për sezonin vjetor nga klubi futbolistik Shkupi, nërsa nderin kryesia i ka dhenë një ndër legendat e këti klubi, i cili ka dhenë gjithë shka që është e mundur këti ekipi, është Nezhmedin Mehmedi. Zëtërin Nezhmedin, këtheni për sërit e Shkupi po i kësaj dhe duke marë kartelin e parë si sportist i cili do të ketë mundësin pra të shef të gjitha ndeshjet gjatë sezonit 2013-2014, edhe pse ka mbetur vetëm dhe sezoni pranveror të zhvillohet. Deklarata juaj për të gjithë tifozët të cilët janë duke parë për momentin këtë video që edhe po gjirojmë. Mas pari faleminderit kryesis që këtë kartel më dha dhe që mendoj këtë vend nderimin që më boni, po edhe kam një porosi simpatizur të Shkupit dhe komunës Qajrët gjithë simpatizur ta kthejnë sikur që kanë klubi përpara edhe mendoj se me rezultatet edhe cilësinë këtë klub kadal të kthehet në stazën që kanë përpara. Duke marrë parasysh që ka vite të tëra që jeni duke përcjellë tani futbollin si menaxher, na thoni se sa keni mbetur i kënaqur nga përforcimet që janë bërë te klubi futbollistik Shkupi dhe çka mund të presim duke marrë parasysh që do të jetë një sezon shumë i nxehtë për të gjitha skuadrat, vetëm 10 prej tyre do të mbesin të garojnë në ligën e dytë, ndërsa 8 prej tyre do të largohen nga kjo ligë. Do të jetë një luftë e ashpër, të gjithë mendojnë se janë përforcuar dhe kanë marrë futbollistë të mirë, ndërsa sipas mediave që kanë paraqitur, Shkupi ka qenë një prej skuadrave që ka bërë merkaton më të fort në gjatë janarit. Mirë, këto lojtarët që i ka marrë ka pas nevojë klubi edhe mendoj se dhe kontribojnë rezultatet më të mira sezonin e pranverore. Mendoj se shumë me sukses dhe të lujnë këtë garën pranverore që dhe të kese si veqë. Në pikat e shkurtra, sa jeni të kënaqur me futbollin në Maqedoni që po zhvillohet, keni parë shumë ndeshje, por thjesht jeni edhe më tepër në Evropë, di që krahasimi kur do ta bëni do të jetë në negativ për futbollin në Maqedoni, por thjesht dëgjojmë edhe prononcimin tuaj. Për fat keq, hiç jam i kënaqur. Shumë i dobët, si cilën sezon më dobët. Si di edhe situata dhe klubët që janë të punu edhe kushtet i kanë shumë dobta dhe gjënjët financiale shumë dobta dhe mendoj se shumë mrapë se Evropa. Dhe s'mujmi me imrije, ku me di që ka me bo, për kohë shkurë s'mujmi me umri. Dhe besoj që me të kthejet futbali dhe shumë pasenie e madha është për një shtetë sporti më këthije dhe për fatë keqë futbali shumë nivelin e dobta. Komuna e Qajirit është bërë synonim në investimet në sport, së fundi janë bërë investime edhe në brendin e stadiumit të klubit futbolistik Shkupi. Porosia juaj cila do të ishte si të mbushen shkallët e stadiumit, edhe pse klubi futbolistik Shkupi ka një tifo grup shvercera që janë në numër më të madhe dhe është rallë herë që dikush mund të jetë tifo grup si kur këta të tilë, por thjesht të jetë plot stadiumi me shikues dhe në vendin e fundit. Dhe tani veç më kemi edhe kartelat. Cili do të ishte apeli juaj të tifozët? Tifozët në thejnë, se Shkupi të kthehet në ato atë kohë që jo konë për para dhe mendoj se me sukses të ta kuptojnë edhe futbolistët që shka duhet me bon edhe mendoj se dhe të jenë kënash simpatizur dhe të kthehen ato shumë se komune e Qajrit kanë nivel të naltë edhe e din futbalin shumë mirë dhe besoj se dhe të kthehen sigur që jo konë për para. Duke shpresuar që do të vazhdoni me aktivitete sportive, ndërsa asnjëherë nuk do të harroni klubin futbollistik Shkupi, ne ju dëshirojmë punë të mbarë dhe suksese kudo që ju do të veproni. Suksese, po, me dije që do të harrohet ajo se gjysa e jetës ka kaluar atje dhe mendoj shumë më mirë dhe të jetë.